Nëse do ta kishit edhe një moment me të, me Kolin, vetëm ju si nënë dhe bir, në një kështu moment intimiteti, çfarë do t'i thonit? Do t'i thoja shpirt të dua shumë, të dua pa fund. Dhe më kujtohet Leo Buscaglia, është një shkrimtar që në Amerikë krijoi katedrën e dashurisë. Ai ka në librat e vet, se ka shumë libra, dhe ka një moment ku ai në orën në mes të natës nga Amerika merr nënën e tij në Itali në telefon dhe i thotë: "Mama, të dua shumë." E jëma i thotë: "Po unë e di që më do." E di unë ti, e di unë që ti e di, tha. Por ama këtë që po ta them në këtë orë të natës, ti s'do ta harrosh kurrë. Sepse dashuria nuk ka kudo ta shohësh si fëmia për nënën, nëna për fëmin, është ajo e famshme e Dankos që i mori zëmrën edhe u rrëzua e tha: "U vrave, bir." Nuk është, unë them që nuk ka dashuri më të madhe se sa kjo. Dashuria e nënës për fëmijën nuk ka, nuk mund të ketë. Nuk mund të ketë. Po ju e njihni shpirtin e Kolit, Sokol Olldashit, birit tuaj, më mirë se kushdo tjetër. Po si ishte ai? Si ishte bota shpirtërore? E si ka qenë bota shpirtërore e tij? E si ka qenë? Kur vinin në Selenicë të Vlorës që ishim të internuar, vinin dy fëmijët e mi dhe dy fëmijët e motrës time të dytës. Ajo i kishte çupa, unë i kisha djem. I merja të katër dhe ju lexoja. Ju lexoja poezi, ju lexoja letërsi artistike. Gocave ju mësoja dhe të qëndisnin e tjere tjere. Kishim orarin e mësimit. Dhe mbaj mend një herë që po i lexoja poemën "Pavli i vogël" të Hugoit. Nuk e di e keni parasysh apo jo. Është historia e një djalit të vogël, Pavlit, që i vdes nëna dhe e rrit gjyshi tashi. Mirë po babai martohet. Martohet edhe merr gruan tjetër. Ky rinte poshtë tavolinës, i friksuar nga njerka e tjerë. Kurse me gjyshin, kur ishte vetëm me gjyshin, ai bëhej mbret. Dhe gjyshi ishte vartësi i tij. Dhe gjyshi bënte gjithçka për nipin. Po gjithçka, gjithçka. Aq e madhe ishte dashuria e tyre. Dhe një ditë vdes edhe gjyshi. Vdes gjyshi dhe Pavli u mërzit jashtë mase. E morën gjyshin dhe e çuan në Voreza. Ky i ndoqi nga mbrapa për të parë se ku po e çonin gjyshin. E pa se ku e çonin dhe pastaj ngrihet në mesnat dhe shkon atje dhe ngrin te dera e Vorezave. Kështu mbaron kjo poem. Dhe në këtë moment, kur unë lexoj këtë poemën, dëgjoj një nga fëmijët që po qante me ngashërim. Ngre kokën dhe ishte Koli. As çupat, as djali im i madhi, po qante Koli. Ky është shpirti Kolit. Pastaj Koli u mor me muzikë shumë, i binte violinës, ai punonte 4 orë me kitarën vetë, autodidakt me kitarën, shkruante poezi, përkthente, lexonte shumë, i donte shumë poetët, i donte shumë këngëtarët dhe e fundit fare ishte një moment kur mua një mikesha ime më dhuron një disk. Ishte filmi "Koncert". Është një histori me Bolshoi Teatr që e thresin në Paris për të luajtur Tchaikovskin. Madje dirigjenti arrin deri që të lajë çimentot, se ishte i dënuar. Ishte i dënuar nga pushteti rus dhe vajza e dy artistëve të atëhershëm, të cilët u dënuan, këta e fusin në një violin, e fusin në një kuti dhe e çojnë nëpërmjet një gruaje në ambasadën franceze. Dhe kjo vajza shpëton dhe kjo bëhet artiste e madhe. Artiste e madhe që i ngjan të jëmës. Dhe E kam parë filmin. E ke parë këtë po, filmin? Po, e kam parë. Dhe pikërisht kur unë ja vura Kolit këtë film, i tha shikoje se është shumë i bukur, Koli qau dhe këtu. Ky ishte Koli. Koli qau. Besoj ke qarë dhe ti, se unë kam qarë. Kam, kem, po. Gjithë familja, sepse e ka po, parë dhe po. gjyshi dhe mami. Shumë i bukur. Pra, ky ishte shpirti delikat i Kolit. Ishte shpirt shumë delikat, shumë delikat. Po, mm, zonja Kozeta, ju përmenda që para pak kohësh, para një muaj e gjysëm, kam bërë një intervistë edhe me gjyshin tim, një bisedë për podcastin tim. Edhe fatkeqësisht edhe gjyshi im e ka humbur vajzën e tij të madhe. Ë edhe kur po flisja me gjyshin madje, më tha të jetosh gjatë është edhe një lloj mallkimi, po, sepse po. përjeton gjithë humbjet e mundshme, prindrit, ë motrat, vëllezërit dhe deri tek fëmija. Domethënë e përjetoi edhe ai. Edhe si e shihni ju dhimbjen, zonja Kozeta, ju ka bërë dhimbja më të ndjeshme në raport me njerëzit, me botën përreth? Natyrisht, natyrisht. Unë kam njohur dhe Liri Belishovën, mm. e kam pasur mikeshë, edhe ajo kishte humbur një fëmijë, një vajzë. Humbi dhe vëllezërit, një, njëri mbas tjetrit. Edhe më tha një moment që si ka mundësi, tha që s'më merr Zoti mua, tha. Humba kaq shumë njerëz të dashur. Është vërtet kështu siç ka thënë gjyshi jot, është ndofta është mallkim, por dhimbja të bën vërtet shumë më të ndjeshëm. Shumë më të ndjeshëm. Unë kur kur dëgjoj histori të përafërta, mua nuk më reshtin lotët. Edhe janë lot, janë lot shpirti, janë lot vërtet. Ë bëhesh gjithmonë, sepse tregojnë që në një lumë kalonte mbreti, kalonte dhe një i varfër. I varfri mblidhte lakra për të ngrënë. Ky i pasuri shikonte bukuritë e natyrës, lumin, gurët, lulet edhe domethënë sepse nuk kishte ai varfëri, nuk kishte ai dhimbje për ata që do ushqente në shtëpi, kurse ky tjetri nuk e vinte re fare këtë. Sepse dhimbja dhe Përgjegjësia për ata që do ushqente ishte shumë më e madhe. Kështu është edhe puna e dhimbjes, dhimbja të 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 bën shumë më delikat, po njëkohësisht, domethënë, unë nuk e di, nuk nuk e besoja të isha kaq e fortë. Unë nuk e besoja që mund mund të jetoja edhe një ditë pa Kolin. Mirëpo ja ku jam. Nuk e besoja dot, nuk e di. Nuk e di, nuk e di. Po lumturia, çfarë është për ju, zonja Kozeta? Të them drejtën, nuk besoj te lumturia. Nuk besoj. Ky nocioni, koncepti i lumturisë për mua nuk ekziston. Madje në një libër se unë kam kam bërë tre libra, kam botuar dhe te një libër që mora Gjergj Vlashin si redaktor edhe si të më bënte një hyrje, një parathënie, ai në fund e mbaroi parathënien me fjalët dhe tani Kozeta është një gjyshe e lumtur. Gjergjin e kam dashur fort. Ë ishte enciklopedi e gjallë, ishte një familjar i jashtëzakonshëm, ka dy djem të mrekullueshëm dhe një grua të jashtëzakonshme. Që unë vazhdoj i ndjek sepse ju dua vetëm të mirën atyre njerëzve. Dhe jam nisur nga Tirana, kam shkuar në Durrës, te shpia e Gjergjit, vetëm që ai ta hiqte këtë fjalën. Sepse i thashë unë nuk besoj shpirt në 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 lumturinë e njeriut. Po, njeriu ka grimca të bukura, grimca lumturie, por që të jetë në vijueshmëri ajo lumturia unë nuk e besoj. Nuk nuk e besoj dot. Nuk e besoj dot. Po liria çfarë është për ju zonja Kozeta? Liria është gjithçka. Për mua liria është gjithçka në kuptimin e. Dinjitetit, të vërtetës, të asaj që njeriu duhet të bërtasë dhe jo të nënshtrohet apo të heshtë. Sepse vetëm duke bërtitur ti vëri vulën të vërtetës. A ndiheni e lirë sot? Unë jam shumë e lirë. Jam shumë e lirë. Bëj çfarë të dua, nuk kam kufizime, gjithmonë kam qenë shumë e lirë, hiq 5 vitet e internimit në Selenicë, unë përherë e kam ndjerë veten të lirë, sepse asnjëherë nuk jam pajtuar me padrejtësinë, në ato vite s'kishe ç'bëje, kupton, nuk do t'i bie murit me kokë, por në kohën kur unë e kam në dorë veten time, fatin tim, e rrugëtimin tim, unë ndihem ndihem e lirë. A mendoni se gratë e mbështesin sot njëra tjetrën apo mungon ende kjo mbështetje? Unë do të thosha që e përgjithshmja gratë e mbështesin njëra tjetrën, por jo ashtu si burrat mbështesin njëri tjetrin. Ndërsa burrat për mendimin tim janë më pragmatistë dhe e mbështesin njëri tjetrin me me këtë me këtë direksion, gratë janë më shpirtërore. Gratë e mbështesin njëra tjetrën me shpirt, me idealizëm. Për mendimin tim. A ju ka ndodhur ndonjëherë të ndiheni më shumë e gjykuar si grua sesa si profesioniste në karrierën tuaj? Asnjëherë nuk jam ndjerë e gjykuar si grua sepse i kam kryer detyrat e mia nga mëngjesi deri në darkë duke duke nxjerrë frymë, sepse në në kohën tonë lodhja ka qenë, s'kishte as pampers as për fëmijët me napa, do t'i zienim, do t'i ndenim, do t'i hekurosnim, do kemi pas domethënë mundime fizike shumë të mëdha dhe ne i kemi i kemi tejkaluar. Madje unë kam pas kam në fakt një shoqe që është e bija e Jorgjia Trujës, Takuina Truja, pianiste, e ka dhe vajzën pianiste në në Hollandë. Ajo shkonte me me pianistët e rinj, shkonte shpesh jashtë shtetit, që i paraqiste pianistët e rinj. Edhe e kishin marrë në intervistë një dite dhe i kishin thënë, kush është frymëzimi yt? Edhe Takuina i kishte thënë, gruaja shqiptare. Wow. Gruaja shqiptare, sepse vërtet gruaja shqiptare është grua e sakrificave, grua që sakrifikon veten e vet për familjen, për fëmijët. Do të thuash që nuk është modernizmi ky, për mua është duhet bërë dhe kjo dhe kjo. Edhe detyra e e përcaktuar në profilin që je, por duhet bërë patjetër dhe kjo. Po çfarë do t'i thonit sot një gruaje që heziton të jetë vetvetja, të flasë pa frikë? Unë do t'i thoja mos hezito, mos hesht, heshtja është poshtërim, heshtja është varje, varje në kuptimin e varësisë. E varësisë. Ë por lufto dhe ngrije zërin tënd për të drejtat që të takojnë. Se vetëm kështu mund të fitosh. Në qoftë se do rrish e heshtur, e varur, je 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 pa dinjitet, je pa je pa pa nder, je pa në kuptimin e madh të fjalës. Kështu që unë do t'i thosha guxim. Guxim për të arritë të vërtetën. A jeni ju feministe, zonja Kozeta? Unë jam edhe s'jam. Jam në mbrojtje të grave gjithmonë, përherë, përherë, po jo në diskriminim të, të seksit tjetër. Unë jam që të shkojnë bashkë. Të shkojnë bashkë dhe të ndihmojnë njëri tjetrin. Mirëpo, Maskilizmi faktikisht është është me tepricë këtu në Shqipëri. Po në Shqipëri ka pasur edhe gra që kanë qenë të pushtetshme, sidomos gjatë kohës së komunizmit, gra si Nexhmije Hoxha që ka pasur pushtet. A, a mendoni që ato gra që kanë pasur pushtet nuk kanë qenë të të zgjedhura dhe të mbrojtura nga burrat e tyre? Janë të gjitha burrat, janë gratë e atyre burrave. Kështu që ë se unë kam parë dhe gra të tjera, gazetare e tjerë, kështu që kanë qenë të zonjat, por nuk mund të flasim për këto gra që vërtet unë i kam dëgjuar, i kam parë edhe nëpër fjalime kështu, ë por do të thosha që ato kanë qenë gra të të mbrojtura nga pushteti. A keni komplekse ju zonja Kozeta? Unë nuk kam komplekse fare. Unë nuk kam komplekse as për racën, as për ngjyrën, as për ë homoseksuala, lesbista, nuk nuk kam komplekse sepse I përkrahni të drejtat e komunitetit LGBT? I i përkrah sepse madje ajo Nusja ime ka bërë edhe programin e tyre, i ka ndihmuar nga ana juridike, sepse kam bërë bisedë me një shoqen time që është në Itali, edhe më ka folur për për një mik që e kishte homoseksual. Edhe tha, ai është kaq i mirë, tha. Edhe duke bërë muhabet me atë i kishte thënë që po unë kështu jam, unë kështu jam krijuar. Dhe si ta thush unë, unë i justifikoj me këtë, që ndofta struktura fizike, a ku di unë se çfarë, se unë mm. nuk jam, ndofta është i ka çuar në një drejtim tjetër, nuk di të them. Po unë kam për shembull këngëtarë që janë janë homoseksualë dhe unë i dua shumë. unë Ka rastisur që i kam pyetur edhe personazhe të tjerë që i kam pasur ftuar në podcast, mm -hmm. edhe për gratë e veja. Domethënë, ju jetoni në një shtëpi me një grua të ve, me... Unë? Po, domethënë me nusen tuaj. Po. Uh, po si e shihni, si e shihni ju rolin e grave të veja, domethënë, a janë të paragjykuara gratë e veja në Shqipëri? Unë për vete jo, nuk edhe edhe kam parë dhe shumë të tjera që jo. Kam dy shoqe të mia të tjerat. Dy shoqe të mia, njëra që është shkrimtare, edhe tjetra që është mikesha ime, të dyja ju të dyjave ju kanë vdekur burrat, e kupton dhe nuk nuk shoh asnjë gjë, jo. Janë kohë të tjera, mendoj që janë kohë të tjera, nuk Le që unë nuk e di edhe, gjyshja ime ka qenë e ve, hy hy hy, prej sa kohësh, edhe s'ka qenë e paragjykuar, jo, jo. Po gjithsesi paragjykimet mund të jenë që tek rasti kur ato mund të duan të krijojnë ndonjë lidhje të re, ndonjë gjë të re, domethënë aty më fillon paragjykimi. Tashi me këtë brezin e ri unë nuk e di, nuk kam se duhet të kesh edhe, duhet të kesh edhe, si ta thush, Duhet t'i prekësh që të thuash, jo pa fakte, pa gjë, jo a priori, domethënë, të thuash që jo, kështu është, sepse ato janë tashi dhe mund të krijojnë. Po në qoftë se krijojnë, le të krijojnë. Ne po shofim nëpër filma tashi që edhe të mëdhenj fare po krijojnë. Bile mua më kanë thënë në Shkodër, është ky fenomen që mm. gratë e veja dhe burrat pa gra krijojnë lidhjet mes mm. tyre. Dhe është është normale fare sepse njeriu do të pi një kafe me dikë, po, do të këmbej një muhabet. Po lidhjet në moshën e tretë paragjykohen? Lidhjet? Në moshën e tretë? Po ja pra, në moshën e tretë po flas unë. Mm. Për moshën e tretë po flas. Për moshën e tretë. Po, për moshën e tretë po flas. Kështu që ë ndofta e kanë më zor këto këto që janë pak më të më të reja se sa se sa këto që janë më të. Po cili do të ishte një mesazh që do t'ju jepnit të rinjve të botës së mediave sociale, sepse ju jeni aktive në media sociale, e shoh që jeni shumë po, aktive dhe ndiqni aktivitetet po, që ndodhin. Unë nga media sociale kam një vërejtje për ato që shkruajnë shumë keq. Domethënë që sulmojnë, që mm. ato nuk i duroj dot. Gjuha e urrejtjes. Gjuha e urrejtjes, gjuha e diskriminimit, gjuha e hedhjes baltë, Nuk nuk më pëlqen fare. Në qoftë se do ta thuash një fjalë të mirë, thuaje. Në qoftë se s'do ta thuash, hesht. Për mua. Për mua. Kështu që në rrjetet sociale unë lexoj lexoj shkrime shumë të bukura nga Çapajev Gjokutaj, Dashnor Kokonozi, Luan Rama, janë të preferuarit e mi që i lexoj vazhdimisht, Faruk Myrtaj, ka ka plot, domethënë që shkruajnë shumë bukur këta shkrimtarët e rinj, ë. Edhe i lexoj me ëndje ato, sepse japin, si ta thush, mos të themi fjalë fjalën moralizim, për mirë. Japin shembuj për mirë. Për mirë. Si përfundim të kësaj bisede kaq të bukur, unë doja t'ju pyesja si epilog të kësaj bisede, A do t'ju thonit njerëzve të jetojnë pa komplekse, në gjitha trojet shqiptare, Shqipëri, Kosovë, gjithandej ku janë? Patjetër. Patjetër. Njerëzit në qoftë se do të duan të ndihen mirë, du, duhet patjetër të rrojnë pa komplekse. Sepse unë mendoj që në qoftë se ti do kesh komplekse dhe do merresh të kritikosh këtë, apo të shash këtë, apo të hedhësh baltë, unë mendoj që po të jesh njeri, kur të reflektosh, do të ndihesh keq. Pra, do t'i bësh keq edhe vetes tënde, jo vetëm atij që ti sulmon, po do t'i bësh keq vetes tënde. Prandaj, në këtë aspekt, unë them që duhet të jetoni pa komplekse, të lini çdo njeri të vendosë vetë për fatin e vet, për rrugën e vet, për drejtimin e vet, për atë që bën, për atë që ha, për atë që pi, edhe mos nuk keni domethënë pse ndërhyni në jetën e dikujt tjetër. Në jetën e dikujt tjetër.